Mirë, rikthehemi edhe një herë në bisedën me ekspertin e sigurisë Drizan Çala. Drizan, ndërkohë që Vulin shkon në Moskë, Dačić shkon në Kinë. Çorta zë është mbajtja e partnerëve tradicional që ka pasur Serbia për gjatë këtyre viteve, respektivisht edhe para bombardimeve dhe luftave të viteve 90-ta. Pra forcimi më tejme i pozicionimit të Rusisë për ta mbajtur si partner natural të tyre në raport me proceset si do të karakterizojnë edhe Serbinë, edhe Ballkanin Perëndimor për gjatë viteve në vijim, po njëkohësisht edhe avancimi ekonomik, sepse partnere kryesore tani në aspektin ekonomik e ka Pekinën zyrtar.